Ky vit I ri akademik do u ofroj më shumë mundësi studentëve, pasi Universiteti Luarasi është në prag të nënshkrimit të një marrëveshjeje me një ndër universitetet më të rëndësishme të Bosnjë-Hercegovinës, Universitetin e Zenicës. Drejtuesit e Universitetit Luarasi kanë pritur në një takim miqësor delegacionin nga Qendra për Inovacion dhe Shërbimet e Ekselencës të Universitetit të Zenicës, ku kanë diskutuar për nisjen e një bashkëpunimi institucional mes dy universiteteve, duke filluar me firmosjen e një marrëveshjeje e cila konsiderohet me prioritet në këtë bashkëpunim të ri. Rektori Luarasit, profesor Ruka, duke u ndalur në karakterin ndërkombëtar të universitetit, ftoi stafin pedagogjik të Universitetit Bosnjak të ndajë ndjet dhe eksperiencën e tyre në auditorët e Luarasit. E konsideroj shumë të rëndësishme bashkëpunimin. Ne shumë të lumtur që në kuadrin e projektit Ballkanit të Rrugës, jemi financuar nga Universiteti Luarasi. Kemi qenë shumë afër me njëri tjetrin me ju. Ne e kemi këtë vullnet të plot, nëse dhe ju e keni këtë vullnet dhe këtë dëshirë, ne do donim që ky bashkëpunim midis universitetit tuaj dhe Luarasit mos mbetesh në kat. Unë besoj se kemi çfarë të mësojmë nga njëri tjetri. Zvendës rektoria e Luarasit, profesore Anitasho, tha se partnership I nisur në kuadër të fondit për Ballkanin Perëndimor, ku Luarasi u theq projektin, do të marrë një dimension të ri së shpejti ku përfshihen edhe shkëmbimet e studentëve në kuadër të programit Erasmus. Kemi projektet e Erasmus, shkëmbimet po në kuadër të Erasmus, midis Universitetit të Zenicës dhe Universitetit të Luarasi, për të shkuar më tej në një bashkëpunim akoma dhe më të rëndësishëm për vendet e Ballkanit Perëndimor. Ndërsa drejtori përgjithshëm I Qendrës së Inovacionit në Universitetin e Zenicës u shprej kënaqur për vendosjen e urave të komunikimit mes dy universiteteve, teksa shtoi se bashkëpunimi nuk do të jetë vetëm në kuadër të Erasmus. We are coming here to first visit to Luarasi University. Ne vizituam për herë të parë Universitetin Luarasi, por bashkëpunimi ynë ka nisur një vit më parë, si rezultati një projekti të përbashkët. Në shtator do të nënshkruajmë memorandumin e bashkëpunimit mes dy universiteteve tona. Kjo marrëdhënie do të hapë mundësi të reja për projekte të tjera të përbashkëta. Pres që së bashku të ulemi dhe të hartojmë një bashkërendim të punës në kuadër të programit Erasmus për t'i dhënë mundësi shkëmbimi studentëve dhe pedagogëve tanë.